Përshëndetje miqë, mirë se vini në Zofkanet. Sot kemi review-n dhe unboxing të Poco F3-shit. Nuk e di e keni parë videot, kemi bërë unboxing dhe Poco F2-shit. Videon mund të ndiqni dhe pastaj të riktheheni te kjo video që shikoni dallimet që ka ky telefon. Poco F2-shin e cilësuam si AMG-n e telefonat Xiaomi, kështu që këtë gjë presim edhe nga Poco F3-shi, një AMG akoma më i mirë. Okej, le ta hapim edhe shohim çfarë na pret te kutia dhe çfarë aksesorësh na vjen. Heqim qesën. E hape me kujdes. Uha. Direkt na vjen me një fletush mi prejtëse që thot mirë se vini në familjen Poco. Mirë si u gjen. Na vjen. Okej. Okay. Xiaomi direkt na jep një fletush si ti pletre. Mirë se vini në familjen Poco. Edhe drejtori që dhe drejtori që na e ka shkruar është i Poco Global, edhe pas ka një mbiemër mjaft interesant. Edhe ne i themi zotit Kevin që mbiemri jot në Shqip do ta ndrosh. Kalem të kartoni i parë që na vjen. Okej. Okay. Sticker sa direkt. Mund të gjitni ku doni, që tregoni që jeni përdorues i Pocos. Manual, manual. Çfarë është kjo? Ah, që nga adaptor nga USB-C në AUX. Qëse keni kufi AUX ose doni ta përdorim telefonin në makinë me AUX, mund ta konvertoni nga USB-C në AUX. Siç e kemi parë edhe tek telefonat e tjera Xiaomi, na ofron edhe një mbrojtëse silikoni, shumë gjë e mirë. Kemi edhe hesin e kartës. Telefoni vjen me fishën USB dhe USB-C dhe karikuesi është peshoka shumë. Është 33 watt ultra fast charging mund të quaj unë, sepse duhet karikoj shumë shpejt. Ka që ishte pjesa aksesorve të këti telefoni, tani kalëm të Poco F3. I heqim plastikën mbrojtëse, ja hoqim qesën, direkt shohim gjyren. Gjyra këti telefoni është Night Black. Telefoni është lançuar në 22 mars të 2021-shit, pra është një telefon i ri, fresh, i ardhur tek shpresal. Linkun e keni poshtë për shikuar edhe sa kushton, edhe detaje tjera. Pas ka ndjesi mjaft mirë tek sa e prek, është ndërtuar nga xhami Gorilla Glass 5 dhe korniza e telefonit është prej plastike. Një gjë që nuk më ka pëlqyer shumë tek pjesa mbrapsht e telefonave Xiaomi përgjithsisht, po e kanë dhe telefonat e tjerë, këto më thonë za buxhetorë dhe të lirët, kanë shkrimet mbrapa. Ky telefon një gjë të mirë paska sepse pjesën e emrit Poco e ka të shkruar shumë më thjesht, shumë me shkronja kapitale shumë më të vogla që nuk besoj të jetë dukshme kur e mban në dorë. Por për shembull tek telefonat e tjerë mund ta kesh komplet pjesën e mbrapsht me emrin e telefonit. Mund ta ketë shkruar për shembull për serinë e Xiaomi Redmi e ketë shkruar me të madhe Redmi. Kjo besoj bëhet për pjesën e marketingut që ka vetë kompania Xiaomi, po thotë që un po të jap një telefon shumë të lirë, shumë buxhetor. Ama emrin tim duhet që ta shfaqësh çdo herë si e mban telefonin në përdorim në dorë kundrejt publikut. Me pak fjalë është strategji marketingu, besoj. Mendimi im është, prandaj dalin këto telefona me çmime, më thonë zat lira, pasi t'japin edhe ke do i bësh edhe ti reklam telefonit. Telefoni peshon rreth 200 gram, pesh normale për telefonat e masisë së Pocos. Në pjesën e sipërme kemi dy boxe stereo. Shumë gjë interesante, nuk kemi parë ndonjëherë ndonjë telefon me dy boxe stereo, shumë gjë e mirë. Vetëm këto dy bokse ka sipër. Në pjesën e poshtme kemi prap një boks në anën e majt. Poco ka lidhur marrëveshje edhe me teknologjinë Dolby të audios. Kemi mikrofonin, portën e karikimit, edhe në pjesën fundore kemi gjithashtu edhe pjesën e kartës SIM. Telefoni është dual SIM. Madhësia e ekranit të Poco F3-shit është 6.67. Është e mbrojtur edhe ekrani me Gorilla Glass 5. Një gjë shumë mirë që ka ky telefon për çmimin që ka është cilësia e ekranit. Është AMOLED, vjen me një refresh rate shumë të mirë, 120 Hz si të telefonat Samsungut. Ka dhe teknologjinë e HDR10-s edhe ngjyra mjaft mira. Versioni që morëm të Poco F3-shit tek shpresal është 8 giga teknologjia DDR4 e RAM-it dhe 256 memorie. Besoj se është mjaftueshme për çdo lloj përdorimi, si për video, foto, lojra e të tjerë. E ndezim telefonin dhe shohim sistemin Android 11 dhe sistemin nga Xiaomi MIUI 12. Okej, ndezim. Një gjë që vëreta nga ky telefon është pjesa e
programeve, shumë programe, pas kanë sjellë të instaluara disa lojra, Netflixin kemi të instaluar për paketën Office, Amazonin, pas ka të instaluar dhe më i remote që do thot edhe kësi telefonat e tjerë, ka infrared port për të komanduar pajisjet që, si që kemi thënë, është tradicionale tek telefonat Xiaomi, e pas ka të kamufluar mjaft mirë, pra ne nuk e pas kam parë tek pjesa e boxit në pjesën e sipërme. Bateria e këtij telefoni është 4520 mAh dhe me karikusin 33W. Ky telefon në 100% karikohet për 55 minuta. Tani kalojmë tek pjesa e kamerës. La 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 la. Kalojmë tek pjesa e kamerës së Poco F3-shit. Telefoni na vjen me 3 lente, kamera kryesore, ajo wide, lente prej 48 megapiksel. Nuk është e lodhshme për ta gjetur se sa është, sepse na e kanë shkruar këtu, 48 megapiksel. Kemi edhe kamerën ultra wide, i cili është 8 megapiksel. Kemi edhe kamerën makro, e cila është 5 megapiksel. Normal shoqërohet edhe me fleshin në pjesën këtu. Gjithashtu një gjë që më bëri përshtypje është mikrofoni. Në fillim thash, akoma pa lexuar për Poco F3-shin, thash se mos është kamerë, por që e ka mikrofon. E kanë kamufluar pjesën e mikrofonit për të dukur sigurisht me 4 lente, kur kishin bërë edhe me pjesën e infraredit, që e kanë kamufluzat në dhekta të Pocos. Okej, mjaft mirë. Kemi një kamerë frontale e cila është 20 megapiksel wide, gjiron deri në Full HD 30 frames per second. Kamerë mjaft e mirë për këtë telefon. Okej, tani shkojmë jashtë edhe provojmë pak kamerat që na ka ofruar Xiaomi F3-shi dhe i shohim se çfarë rezultati kanë ato. Tani le të testojmë kamerën për cilën folëm, bëjmë ca video, bëjmë ca foto dhe shohim rezolucionin që na ofron lentja 48 megapiksel. Tani provojmë lentën wide. Shikoni. Është mirë. Tani për ta aktivizuar komplet lentën 48 megapiksel, ka një opsion, shkon tuk tek more edhe klikon 48. Si shifni, Ultra HD është e aktivizuar aty tek palati dhe bëj foto. Okej. Tani provojmë lentën makro. Lentja makro. Okej. Ikim nga lentja 48 megapiksel, provojmë lentën makro. Lentja makro aktivizohet këtu. Dhe hëndë, shkoni këtu. Edhe kjo bëhet kur keni për shembull një objekt shumë afër. Ja marim detajt e murit të verdh. Shërben si një mikroskop në dorën tuaj. Le të kalem tek portrait mode, po jap telefonin kolegut për në bërë foto, edhe shohim pak cilësinë. Si që shifni, backgroundi del shumë i djegur, do më thonë pjesa e blurit mbrapa e prish komplet pamjen që mund të ekzistojë mbrapa, mund të jetë bukur, mund mos na duhet. Një gjëgjët mirë është që e thekson shumë pjesën e portretit, pjesën e njeriu që po del në kamerë, por pjesën mbrapa e heshi gati fare, do më thonë një ambient me dritë shumë, portret mod nuk është shumë i këshillueshëm me këtë telefon, me sa po shoh. Tani kalem të pjesa videos, tu kemi kamerën wide, e provojmë, tani kemi opcionet e gjirimit në wide, kemi në 720p 30 frames, në Full HD 30 frames, në Full HD 60 frames dhe në 4K. Për momentin do gjirojmë në 4K dhe shohim. Normal gjiron edhe në slow motion, siç e shikoni, gjiron në Full HD në 960 frames per second. Nga testimi që i bëm kamerës së mbrapshme të Poco F3-shit, morëm rezultate mjaft mira tek pjesa e fotove me lentën 48 megapiksel, mjaft të qarta fotot. Dhe me pjesën makro, mua më pëlqeu shumë ajo lloj lente, ishte 5 megapiksel, ama kur e afroje dalloje shumë detaje të çdo lloj objekti që kisha afruar. Por s'më pëlqeu, siç ju thash, edhe tek pjesa e portretit, e cila e sfumonte pjesën mbrapa, e nxjerrte imazhin shumë djegur, dhe tek pjesa e slow motion, për cilën u habita që e kishte Full HD 920 frames per second. Dhe kur i bëm testimin me ndezjen e çakmakut, sikur e kishte të shtyr digitalisht me arrit atë lloj frame-i, linte një imazh jo shumë mirë për syrin dhe nuk bënte një slow motion aq spektakolar sa mund të prisni me 960 foto në sekond. Me sa duket, kamera telefonit bën më pak foto në sekond, domethënë nuk i kap 960 foto në sekond, por kap shumë më pak dhe pjesën e mbetur për ta çuar në 960 e bën digitalisht. Dhe kjo gjë sjell edhe atë defraktim të imazhit që shihni ju tek video që bëm. Një gjë të mirë që ka ky telefon është pjesa gaming. Dhe ky telefon e ofron mjaft mirë, pasi ndërthuret
pjesa ekranit i 120 Hz, ndërthuret procesori mjaft i mirë që ka 875G-ja Snapdragon, ndërthuret shumë mirë edhe madhësia e baterisë shumë e madhe 4520, ndërthuret gjithashtu edhe pjesa RAM-it si për telefonet me version 6GB dhe ato 8GB kanë teknologjinë DDR4 dhe na sjellin një eksperiencë mjaft mirë tek ekrani i 120 Hz i këtij telefoni. Edhe kur hapim një lojë, kemi mundësinë na hapet një game booster e ka vetë telefoni, i cili bën të mundur përqendrimin e telefonit, të gjithë fushinë e tij procesuese, riprodhuese të imazhit tek loja. Ja luajmë pak, shohim pak a shumë se si është kjo lojë. Ndjeshmërinë që na jep. Shumë ndjesi e mirë, shumë smooth. Për shembull, nëse na vjen ndonjë lajmërim ose duam përdorim shpejt e shpejt një aplikacion tjetër për të thyer një mesazh, vetë Game Booster na jep një menu. I bëjmë slide në cepin e telefonit, siç e shikoni, mund të bëjmë telefonata, mund të bëjmë screenshot, mund të shkojmë në web browser, mund të shkojmë në Facebook, në WhatsApp edhe në aplikacione të tjera. Kjo është review edhe unboxing i Poco F3-shit nga Xiaomi. Unë ju falenderoj që na ndoqët, shpresoj t'ju ketë pëlqyer si video, klikoni butonin like, normal, mos harroni të na bëni subscribe, komentoni ndonjë mendje për këtë telefon ose për ndonjë produkt tjetër që keni në mendje, që t'i bëm unboxing dhe review, dhe na ndiqni në rrjetet sociale. Ju falenderoj që na ndoqët, nga Undori, mirupafshim.